kur trashëgimia shpirtërore takon atë kulturore. Me këtë fjalë, akademiku Vasotole ka theksuar rëndësinë e festivalit folklorik kombëtar, që mbahet në qytetin e Gjirokastrës, i cili shënon 60 vite traditë. Festivali Gjirokastrës është e vetmja trashëgimi organizative në fushën e kulturës së shfaqjes që vjen sot me një traditë pothuajse 60 vjeçare. Vetë Shqipëria është një garë artistike me veten dhe trashëgimia shpirtërore e festivalit jep gjithë dhe gjallon dhe atë materialin në mbar vendin. Në vigjiljet e vendit më të madh të trashëgimisë folklorike, vjen dhe libri etnologut e Satruka, Festivali Folklorik Kombëtar, që përish drejtorin e teatrit operas dhe baletit Gjani Ciko. Duhet të bëhet praktik, pasi biblioteka e Akademisë së Shkencave është shumë e varfër me të tilla botime, pasi puna për folklorin nuk duhet të mbyllet kur përfundon festivali. E keq është me mbarimin e festivalit, me kafen e fundit që jep kryetari i bashkisë të nesërmen që shqyqyr që mbaruam, dolu me sukses, nuk mungojnë komplimentat, mbyllet edhe puna. Nuk vazhdon puna studimore e prurjeve të festivalit. Festivali i folklorit mbar kombëtar do të mbahet nga data 10 deri në 16 maj në kalane Gjirokastrës, ndërkohë që ftesa për të marrë pjesë në ngjarjen më madhore të pasurisë shpirtërore kryeqytetasve u erdhi përmes tingujve të lahutës.